Tinha por par, deve te morrer, ou também pouco. Hey, Beyond, é grado de sonda. Chuna! É minha, no comment. Respect your mother! La legge, ni moi la te scuola. Papa americano! A kam u qita di questi dyti, me ke tërguar lule që të mullosh atë fajn që përëm e mu saj! Jo të prish kjo bicikleta. Po, po, ma mi me burin, jo mua. O ti që ke me dhimje koket. A ke menduar shfar du të fuash, zoti Tony Oka? Yes! Qato, qato. Kush është tërgjini të një nga ne? Ore perrimu! Pasi që e legend! Ti thishë më dojë atë në asë pak! Kjo është pulvenja për malin porti! I can't understand you! Më ka thënë mami dhe papit që më t'i afro e njëve që që nuk i njohë! Pas kam nga tru shpi! Po vjenë të orë? Kur del ajo, djeli a bon shumë! Okej, shihëm! Po kur vrendet kona! Kam frik të flën vetëm! Taki! Sioni apartamentin tuaj, apartamentin 2 stë, vëndi ku e qeshë rashkullë, shikim të këndëshëm.